Zonja ambasadore, sot ju patët një takim me ministrin e jashtëm grek, pikërisht ditën që marrëdhëniet midis dy vendeve festojnë 50 vjetorin e tyre. Në fakt zoti Dendias shpreu dhe kënaqësinë e tij për këtë marrëdhënie. Cili është komenti juaj? Sot në fakt është 50 vjetori i rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike midis Shqipërisë dhe Greqisë. Kjo është një datë historike për miqësinë dhe vazhdimsinë e të dyja vendeve. Unë sa po kam dalë nga një takim me zotin Dendias, ministrin e jashtëm të Greqisë, i cili më konfirmoi edhe një herë mbështetjen e pakufizuar të shtetit grek në rrugën e antarësimit të Shqipërisë drejt BE-s dhe vazhdimit të plot deri në përfundimin e procesit. Gjithashtu u diskutuan edhe njësër çështje bilaterale me fokus në pandemin, COVID dhe gjithashtu dhe turizmin i cili pritet që të hapet së shpejti dhe të do të jetë një nga sezonet turistike më të suksesshme për të dyja vendet.